Deputetet e opozitës ishin të përgatitur për krijimin e kësaj situate, pasi që në momentin e parë të mbërritjes në kuvënd, i u afruan foltores ku po mbante fjalën kryedemokrati Basha. Nga ana tjetër, kreu i kuvendit Gramoz Rruçi kërkoi nga garda që të mos ndërhynin dhe të linin vetëm deputetet e opozitës në foltore. Shërbimet e kuvendit largohen aty, largohen. Shërbimet e kuvendit largohen aty. Gjatë gjithë kohës, kryeministri Rama dhe ministrat kanë qëndruar të ulur në vendet e tyre, duke ruajtur qetësinë. Vetëm ministri Bushati ishte ai që reagoi, duke hedhur ujë në drejtim të deputetëve, por u përball me kritikat e Ramës. Pas këtyre incidenteve pati një reagim në Facebook edhe nga ana e ministrit Ditmir Bushati. Ai ka kërkuar falje publike për gjestin, duke sqaruar se nuk ka arritur të ruaj gjakftosi në ato kushte të papranueshme, mes lumit të sharjeve e fyerjeve. Veç deputetëve të PD-s, në këtë përplasje u përfshin edhe deputetët e LSI-s. Në një video të publikuar në Facebook nga Taulan Balla, duke teksa kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi i përshpëri diçka nga afër deputetes Kedi Mehmetaj dhe më pas kjo e fundit që dhon në drejtim të Ramës me shishe ujë. Pas mbylljes së seancës, përplasjet brenda sallës janë transferuar jashtë me deklarata e akuza, si nga deputetët e majorancës, ashtu edhe ata të opozitës. Fusin në burg shqiptarët për një çati që duan të rregullojnë që po ju shëmbet dhe nuk fusin në burg trafikantët kriminalët. Kanë arrestuar atje 11 kuksian dhe i kanë lënë në burg. Për çfarë? Për atë që ai kërkoi falje. Sot ka pasur dhunë në parlament, po akti më i rënd është dhe më i turpshëm është që një pjesë e madhe e dhunës ka ardhur nga deputete vajza dhe gra. Dua të theksoj edhe një herë turpin dhe neverin që kemi ndjerë si gra në të ulura në atë kuvend për gjuhën e jashtëzakonisht të papërshtatshme, të turpshme dhe për aktet edhe më të rënda të kryera nga vajza, nga disa vajza dhe gra të keq përdorura nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Pas kësaj seanca parlamentare, në Selim Blu pati një mbledhje të dy grupeve parlamentare, të PD-s dhe LSI-s. Është mësuar se opozita do të vazhdojë të pamundsojë zhvillimin normal të seancave, derisa të lirohen 11 protestuesit kuksian dhe të përjashtohet Rama.